Grupi çuditshëm me portrete të çuditshme me muzikë fantastike. Ne jemi rikthyer në pjesën tonë të radhës në program, ku do të lidhemi në këto çaste me Angelën për të marrë vox popet, për të dëgjuar zërin e qytetarëve. Do të na ndihmoj Angela. Angela, dhe një herë të përshëndes dhe më thuaj pak se ku je sot, se më duket nuk je në zonën tonë të zakonshme. Përshëndetje edhe një herë Ariola dhe shikues. Sot kemi ndryshuar vend sepse atje u bëm si të shtëpisë. Tamam. Sot kemi ardhur te rruga e Elbasanit. Kemi ndryshuar ambient komplet, edhe fytyra të reja, kështu që përgjigje të reja, por edhe atje kemi për të shkuar, por pak më rrallë. Këtu do jemi, do shkojmë, do ndryshojmë destinacione, do ndryshme do të jenë fokusin ton, ndërkohë që sot pyetja që do të kemi për njerëzit që do të kalojnë në këtë zonë do të jetë do të jetë, a do të pranoni që të jetonit në një shtëpi me vjerën tuaj dhe a do të dëgjonit fjallën për çdo gjë? Kjo është pyetja për qytetarët tanë sot. E pas kemi shumë për vajzat me sa kuptoj, po të shohim se sa vajzat do të ndalojnë për të na dhënë një përgjigje në lidhje me këtë pyetje. Angela, unë të përshëndes, takohemi vetëm pas pak së bashku për të marrë edhe le të themi ato informacione të përgjithshme se cila ka qenë përgjigja më masive nga ana e të intervistuarve dhe intervistuarave. Shihemi pas pak, Angela, mos harroni dhe numrin që e kemi në dispozicion që do t'ju përmend Angela vetëm pas pak. Faleminderit Ariola, që jemi së bashku pas pak, flasim pas pak. Në fakt, numri joni i telefonit është 069-670-10, kështu që mos zgjuroni të na dërgoni mendimin tuaj me mesazh, sepse janë shumë të vlefshme për ne. Gjithsesi, ne pyesim dhe qytetarët tanë, që këtu tani më jemi si mysafir, se jemi pak të rinj si në këtë zonë, kështu që pyesim për temën tonë. Mirëmëngjesi, si jeni? A do të jetonit në një shtëpi me vjerën tuaj? Kam jetuar me vjerën. Po si është jetesa? Shumë e mirë. Kam jetuar me vjerën dhe jetesa është shumë e mirë. Gjithsesi ne pyesim dhe të tjerë, në fakt si e mendojnë këtë temë. Mirëmëngjesi, si jeni? A do të jetonit në një shtëpi me vjerën tuaj? A do të jetonit në një shtëpi me vjerën tuaj? Po sa kom vjerën. Po mirë, a do të jetonit? Apo, a keni jetuar? Kam jetuar. Si është jetesa me vjerën? Jetesa si ti e vjerëra. E nusja. Me kohën e vjerëra e mirë dhe nusja është e mirë. Po mirë, aja ke do gjuar fjallën për çdo gjë? Ha? Aja ke do gjuar fjallën për çdo gjë? Pa tjetër, pa tjetër se... Edhe kur nuk e dashur, ja ke do gjuar? Jumë të tiru më janë dhe gjuar, për shemë. Se kemë po, se kur i në kohën në në kohë, të në kohën tjetër regjim, po shaharën edhe... A dhe është mirë një gua dhe që asë sakon për një gua. Po, aja ke këtyre ndo njërë fjallën së të ka përqyër për shumë si të ka folle dhe ke thëra, më lera hasë e bëjë nesër. Po, ka i herë po më. E ke po? Po, ka i herë o. Po, të në herë atë në zërë për thonë po. Ka i herë thonë shumë edhe jo. Falinderit shumë. Ka shumë ndajere. Ditë të mbarë. Shumë e sjellshme dhe e sinqert zonja dhe pse u përpoqët që ta ngacmoja pak ja ka kthyer fjalën, por që ja pas ka kthyer dhe sa mirë që edhe pse ka qenë në kohën e vjetër, ja ka kthyer fjalën. Gjithsesi na pyesin vetë të tjerët, mirëmëngjesi, si jeni? A do të pranoni që të jetonit në një shtëpi me vjerrën tuaj? Me vjerrin? Me vjerrën. Never. Pse never? Pse? Janë dy gjëra ata. Apo jo. Vjerra o gjëra tjetër, të rinë dhe gjëra tjetër. Edhe habitet, zakonet, ndryshojnë nga një gjëra ke gjëra të tjetër. Po nëse ajo do që të jetoj me ty në shtëpi, vjera do që të vitë e këshpjotë që të jetoj, shtot nuk ka me këtë rinë, nuk ka kush më... Ka gjithë tjera, ka zhide, ka... A mund të këtë afër tjetër, se nuk mund të të rojë tjetër dhe do vitë të ke i shpja jo dhe se unë s'kam kuplej. Se s'ka lidhje logike këtu, se vjera më farë. Vjera ka lidhjet e veta. Nuk është gjak vjera. A e kupton? Me ty nuk është gjak vjera. Vjera ka vlezit e motet. Po ta do nusja në shpi se e ka mam. Po ta do në shpi, që do bësh? Ajo më të bëjë që s'ka, nusja... Që të themu ti, ka i sërja pa fund. Fem nashet meshme. Me po të po të vuni klap. E finita. Falim derit shumë. Falim derit ju.
Në fakt, zotëria shumë i sinqertë dhe deri tani ne kemi marrë dy përgjigje që njëra ka jetuar me virën dhe ka kthyer fjalën dhe nga ana tjetër zotëria tha që never, nuk do jetoja kurrë me virën. Edhe thashëm po sikur që ta do nusje, që do bësh. Gjithësi sa do në afron që dhe ta rëtan, ne ne ka ardhur edhe një mesaj. O Anj, kur janë të vjetur, pyetja keni jetuar me vjerën. Po sot, do jetonit rahat me nusen? Pse jo, do ta kemë si pyetje në ditët në vijim, shumë shumë faleminderit për sugjerimin tuaj, por sot ne kemi zgjedhur këtë pyetje, sepse është mjaft për pikante, për t'i marrë deri diku mendimin e tyre dhe t'i ngacmojmë ata. Gjithsesi ne pyesim vetë të tjerë që do të na afrohen, pak e nga pak, kështu që presim, unë personalisht e mendoj pyetje, edhe këto pyetje goxha interesante, por gjithsesi presim që të na afrohen edhe të rinë, të reja dhe moshat të ndryshme për t'i marrë përgjigjen e tyre. Gjithsesi ja pyesim këtë zonjën që po na afrohet pak e nga pak këtu pranë, po shikon për lule, por gjithsesi ne e presim sa të vi. Për t'i marrë përgjigjen, po afrohet një zotëri, gjithsyve mirë mëngjesi, si jeni? A do të jetonit në një shtëpi me vjerën tuaj? Me vjerën, e s'kam as vjerën si gjo, jem gejs. Jem gej, si puna Eltoni Lirionit. Okay. Po, si puna... Ta që jenë bo gjithë shqiptartë gej, pedofile, që me bo. Aha, okej. Që jenë mi bo gjithë. Okej, okay. Falim dirit. Një të mbarë. Ka dhe këshu përgjigjesh. Alpan, mos u që dit, jemi në 2023-in të lutem. Mirë mëngjesi, si jeni? Falim dirit. Mirë mëngjesi, si jeni? Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Mirëmëngjesi, si jeni? A do të jetonit në një shtëpi me vjerën tuaj? Qytetarët tanë kanë shumë të shpejtë, por gjithsesi ne i respektojmë, edhe urojmë një ditë të mbarë, por duhet ta japim këtë përgjigjen për pyetjen tonë. Mirëmëngjesi, si jeni? A do të jetonit në një shtëpi me vjerën tuaj? Si të bënja? A do të jetonit në një shtëpi me vjerën tuaj? Po, kam jetuar me vjerën. Si është jetesa me vjerën? Po tish e mirë ti, nusja do jetë edhe vjera, do jetë kështu që... Aja, ke dëgjuar fjallën për çdo gjë vjerës? Po, kam dëgjuar shumë bile. Kishte raste që mund të konfliktoshim, po që jo, nuk kam që në... Një nusë e mira, vjerë dhe të. Po ka pasur raste për shumë që s'të ka ardhë mirë nga fjallët edhe ke thërë, të lutem a më lere hatani? Ja. Nuk e kam thënë nësë për më lërë hatë, sepse unë e kësha vjerën të smurë dhe nuk mund t'ja prish një adotë. Se më thoshte, ti të kam qupë, edhe nuk duhe që t'ja prish një asë njërë. Edhe e kam patu kam shuar shumë mirë. E kam patu 26 vitë vjerën të smurë. Edhe nuk mund t'ja prish atë. Sa mirë që ke pasur një mardhënje shumë shumë të mirë. Shumë të mirë kam patu. Faleminderit shumë të uroj një ditë të mbarë. Jo, ditë mbarë dhe. Shumë e sjellës me zonja. Kam jetuar ta me vjerën dhe kam pas një marrëdhënie shumë shumë të mirë. Ja kam dërguar fjalën se edhe nuk e kam kthyer kurrë. Sa mirë në fakt. Gjithsesi ne presim gjithë të tjerë që po na afrohet, apo na afrohet një histori dhe e afrohemi për t'i marrë përgjigjen. Mirëmëngjesi, si jeni? Jo, në rregull. Faleminderit, kalofshi mirë. Mirëmëngjesi, si jeni? Jam shumë vonë. Kam një pyetje të shkurt. A do të jetonit në një shtëpi me vjerën tuaj? E sinqertë jo. Pse? E sinqertë jo, në rregull. Ka dhe raste të tilla dhe i respektojmë. Gjithsesi ne pyesim dhe të tjerë të fakt që do të na afrohet edhe pse të rejat normale që e kanë me nxitim, edhe thjesht më shikojnë dhe unë ju uroj faleminderit shumë që më shikoni. Dhe ju urojmë një ditë të mbarë. Gjithsesi ne pyesim dhe të tjerët për këtë temë. Ja, presim të na afrohen. Mirëmëngjesi, si jeni? Jo, në rregull, faleminderit. Jo, nuk dëshirojnë të përgjigjen. Gjithsesi, ne prisim dhe mesazhet tuaja në numrin tonë të telefonit 069-670-10 për të marrë mendimin tuaja me mesazhet se mendoni këtë temë. A do të jetonit në një shtëpi me vjerën tuaj dhe a do ja dëgjoni fjalën për çdo gjë ose nëse jetoni aktualisht a ja dëgjoni fjalën për çdo gjë. Mirëmëngjesi, si jeni? Faleminderit. Kalofshi mirë ditë të mbarë. Qytetarët tanë në këtë zonë ne janë përgjigjur, na kanë dhënë deri tani përgjigje interesante, por e kanë pak me të shpejt, por gjithsesi, i urojmë ditë të mbarë. Mirëmëngjesi, si jeni?
Ok, në regull. E kanë pak me të shpit. Mirë më gjesi, si jeni? Jo, nuk do. Ok, të pak të njënë të sjellë që më thonë mirë më gjesi. Mirë më gjesi, si jeni? Më dhuruam busqeshi, Alban. Gjesi, pyesim të storin që po na vrot. Mirë më gjesi, si jeni? Jo, ok, në regull, falim derit. Mirë më gjesi, si jeni? Falim derit, derit tani, më kam dhënë disa busqeshje, por gjesi si, ne i falenderojmë shumë që të pak të puna busqeshin. Mirë më gjesi. Kam një pyte interesante, do vish? Ok, në regull. Ti erdi thash, a do vish se zonja ishte duke ecur me të shpejt, edhe normale që e kishte me nxitim. Mirë më gjesi, si jeni? A do... Ok, në regull. Falim derit shumë. Kalof shumë mirë. Nuk kam kota, se jam kam punë. Ok, falim derit dhe shumë falim derit që të pak të ndaloj dhe... Më të arsyen e ti, jo të iki me të shpejt dhe mos më thot asë mirë më gjesi. Gjithësi në pyesim dhe të tjerë, në faktës si e mendojnë këtë temë, ja pyesim këtë zonje që po në afrohet. Mirë më gjesi, si jeni? A do të jetonit në një shtëpi me vjerën tuaj? Apo a keni jetuar në një shtëpi me vjerën tuaj? Me vjerën, po. Si, është, si e keni pasur këtë marrëdhënie me vjerën? Të mirë, shumë. Dhe që më ka vdekur e kujtoj me shumë nostalgji. Aja, ke dëgjuar fjallon për çdo gjë? E kam dëgjuar për çdo gjë dhe e kam respektuar si nënën time. Po, jam për punë, do më falesh. Shëndet, mirë pa. Falofshi mirë ditë të mbarë. Sa e sjell me zonja dhe ishte dhe për cilë të shumë pozitivitet. E kam respektuar ta si nënën time dhe ku ka më mirë se të kesh afër këta njerëz të tillë kështu. Gjithsesi pyesim të tjerë të fakt. Mirë më gjesi, si jeni? Ok, falim derit, kalofshi mirë, më falta, jam me të shpejt. Gjithë si pyesit të tjerë në regull, falim derit, gjithë si, unë nuk po të pyesa që direkt në ngredorë në ashtu, të orë një të mbarë. Mirë më gjesi, si jeni? Ok, në regull, falim derit, ditë të mbarë. Ja, ishte një vajzë e re që doja që të imërja një përgjigje, por e kishte me të shpejt. Gjithë si, ne urëm një ditë të mbarë dhe pyesim të tjerë që po na vinë. Mirë më gjesi, si jeni? Je vonë në regull, falim deri ditë të mbarë. Është vonë për punë, më tha, kështu që ne presim të tjera që do të na afrohet. Mirë më gjesi, si jeni? A keni jetuar në një shtëpi me vjerën tuaj? Se kam fare. S'kam fare vjerë. Po mirë, ajo më thonte që po do të doja, ose po nuk do të doja, por që gjithsesi ne e respektojmë dhe ne urojmë një të mbarë. Mirë më gjesi, si jeni? A keni jetuar në një shtëpi me vjerën tuaj? Si. A keni jetuar në një shtëpi me vjerën tuaj? Me vjerën teme? Po, a ke jetuar? Jo. Po, a do kishe dashur që të jetoje? Unë kam shtëpinë teme, nuk... Po, nëse nusja jote kishe përthën që e dua ma mintim në shtëpi që të jetoj këtu me mua. Po, do e mërë në shtëpi teme. Po, pra? Shpi teme të vitë jetë uj. Po mirë, a doja dëgjohet i fjallën për së dëgjës, ajo është moshe tretë, e më shua, e kështë për thëmë bëjkë shu, a doja dëgjohet fjallën? Jetë qërdet, ajo respekti. Respekti, e? Po. Për gjithë, sop, si për vjerën nusës edhe për vjerën e... E ku për vjerën të vaj. Po. Falim dhejtë shumë. Falim shumë mirë, ditë të mbarë. Është respekti që të mbanë, edhe nëse nuse kishe për të dashur, do e merja thak, por që të mbanë respekti. Gjithë si pyesim dhe të tjerë, në faktë si e mendojnë këtë temë, edhe sa më shikojnë mua këthe koko nga krau tjetër, por gjithë si ne i urojmë një ditë të mbarë, sepse jemi të ri në këtë zonë, ose më saktë unë jam e re në këtë zonë, bashkë me operatorin tim Albanin. Gjithë si në pyesim dhe të tjerë që do të në afro dalë nga dalë për t'i marë mendimin e tyre. Edhe sa po afrohen, largohen, larkme, për gjithë si ne urojmë një ditë mbarë dhe presë dhe mendimin tuaja me mesaj. Në ka ardhur një mesaj, për gjithë si e pyesim e qytetarët tanë. Mirë më gjithë si jeni, po, oh, okej, okay, në regullë sa me të shpejtë.
Mirëmëngjesi Angela, të uroj një javë të mbarë. Sa për temën, përse të mos jetoj me të, por varen nga disa arsye që mund të ketë. Po mos të kishte ku të shkonte, apo të mos të kishte vetë një vajzë e nuk ka djemë për dashurinë e nuses. Do të mbaja drej në vdekje dhe të mos të atëqoj në azil së është gjyna, se njëri është edhe ajo. Varet për çfarë ta dëgjoja, po që për të mirë do të merja vesht, por e mira që të flasë për të bien që ka nevoj. Është kultur dhe edukat të mbash një pensionist si kur të jetë nëna apo babi yt. Me respekt, Ilir Mejhaj Puk. Faleminderit shumë, ke shkruar një mesaj shumë të gjatë. Je lodhur, besoj edhe shumë të bukur me një mesaj brënda. Unë të përshëndet shumë Ilir, sepse her pas tere ti na dërgon, jo her pas tere, por gjithmonë ti na ke dërguar mendimin tënd me mesaj. Të falenderoj zakonisht shumë. Gjithsesi, ne pyesim dhe qytetarët tanë që do të na afrohen për të dhënë mendimin e tyre që deri tani në fakt ka rezultuar që jo, unë nuk do ta mbaja vjerrën në shtëpi. Edhe pak ato persona që kanë jetuar me vjerrën kanë kujtime të bukura me to. Gjithsesi, presim që të na afrohen këtu pranë nesh. Edhe pse normale që e kam me të shpejt, por ne një përgjigje duam, një po, një jo. Nëse do të ndalosh të ne apësh arsyen, shumë më mirë. Por, në fakt, unë, ja sa të vinë që vetarë tanë të apër shumë dhe opinionin tim, në një shpive vjerën, sa kam menduar ndo një herë në fakt, por që, mirë më gjithë si jeni, a do të jetonë në një shtëpi me vjerën? E kishte, në fakt. Mirë më gjithë si jeni. A ke jetuar në një shtëpi me vjerën? Po. Si është jetesa me vjerën? Shumë mirë, po të gjithë gjuhë normale është. Po shumë, aja ke dëgjuar fjallën për çdo gjë? Po, pa tjetër. Se ke këtyre në të njërë fjallën që ke thonë ta për nesër, mjëra hatë? Gjëra vogla, për shumë, gjëra vogla, po duhet mi kuptosh me vjerën. Se dhe është nëna e burit do respektuar, me ndimi im personal. E ke pasur vjerën e mirë më duket? Jo të mirë, po gjesha gjuhën zemra. Kur ishe me nerva, nuk është i flitë sa shumë, dhe kur vija nga puna, thosë, ajtë putu veni puna e qyshtet, nuk po vinde mirë këma thosë, po unë prapë vazhdoja me timen. Një lu që ka edukat, e ka edukat, me ndoj unë. Sa mirë, falim dhejtë shumë. Se kënaj si. Shumë e sjetës me zonja, edhe shumë e mirë në fakt, kam jetuar me virën, por që nuk është, se kam dëgjuar fjallën për shumë për gjithë gjithë. Tani, janë moshe tretë, mund të thonë një fjallë më shumë, një fjallë më pak të shte vërteta, por që në një anë duhet respektuar, sepse i bëhet qefi, si bashorti tëndë, por edhe asajtë. Si në rastin e bashortis, si në rastin e bashortis. Si për vjerën e bashortis, si për vjerën e bashortis, duhet respektuar, në fakt. Por të dyja palët, jo vetëm për një palë. Por gjithësi ne presim dhe të tjerët, okej, okay, falim derit. Mirë më njësi, si jeni? Pastaj, okej, okay, në regull, falim derit. Gjithësi, presim dhe të tjerët, mirë më njësi, si jeni? A keni jetuar në një shtëpi me vjerën tuaj? Jo, jo. A do të jetonit? Po, është që një vinjë, po jo, zbesoj. Po, nëse nusë a jonë të kishe për të dashur në shtëpi, da e merje? Po, po mos kishe njëri dhe të merje, po mos kishe njëri ajo. Po, mos kishe a jo, merje? Po, mos kishe njëri. Që s'kishe njëri ku shërben të asaj dhe të merje. Ajo që të zjetë ty që të vitë të jetoj me ty dhe me nusën të ndë? Po, po doja jo, po. Shumë mirë, shumë mirë. Po. Falim dhejtë shumë. Ja, kalën gjithë gjë në dorë të vjerës, po të doja jo të vi, po mos të doj, mos të vi. Po në afronë dy zonje në fakt dhe dua të di mendimin e tyre. Mirë më njësi, okej, okay, falim dhejtë, kalof shumë mirë dhe të uroj një ditë të mbarë. Gjithësi pyesim dhe qytetarët e tjerë që do të na afrohen për të marrë mendimin e tyre për këtë temë. Presim. Faleminderit shumë. Qytetarët shumë të këndshëm që më mëngjes. Pyesim dhe qytetarët tanë që do të na afrohen për të dhënë përsëri mendimin e tyre. Edhe pse normalisht që po varpojmë për punën e tyre, por gjithsesi ne i respektojmë në fakt. Po ti Alvara do jetoje me virën në një shtëpi? E, varet, e shikon ka dhe burat të tjilë këshu. Sa mirë, po të ti varet, edhe po edhe jo. Shumë mirë, Alban, shumë mirë. Shumë mirë që e respekton. Po në afron dhe shumë qytetarë të tjerë, por, sa po afron, thjesht largohen nga unë dhe nuk e di pse, sepse unë jam shumë e sqetshme me ta, ose ndoshta nuk dim pyetjen, por gjithë si unë pyetjen, e kam thonë herë pas herë, mirë më njësi, si jeni, kemi një pyetje.
A keni jetuar me vjerën tuaj? A keni jetuar ju me vjerën? O, kom jetu. Si është jetu? Ka shikas du me folë sepse dalë televizor e më shofin tjertë. O, pëse është mirë dalë është televizor? Ja, nuk me pëlqere. Nuk të pëlqen? Ja, mu kam shku shumë me vjerën, shumë, kam dash shumë. Kam... Po, këto pyet e kemi, si ke shkuar me vjerën? Si shumë jeti? Mirë, jesh ma se mi e në që më ka vdek që i shkoj ke varri. Se kam dash shumë. Sa, aja ke dëgjuar fjallën për gjithë gjë? Pash, as... Zdo me falë? Mu kam shumë për të falë, po se bëj datë. Se bëj datë. Mi më thuaj vetëm kash, aja ke dëgjuar fjallën për gjithë gjë vjerës? Që? Aja ke dëgjuar fjallën për gjithë gjë? Komplet, komplet e kam gjuhë vjerën. Pasi marrdhënie shumë. E ne kam dash vjerën shumë. E ne vjerën, ne vjerën kam dash jashtë masa shumë. Pa vëzi se këta treja s'duan me ditë gjë më nëse. Duan me ditë? Jo, fare. Sa të bësh? Na fal, ja. Faleminderit shumë. Se gjë se s'duan me dash të shohim televizor. Kuptoj, faleminderit shumë. Plak thot foli këto. Faleminderit. Shumë e sjellshme dhe zonja, për gjithë si në pyesim të tjerët. Mirë më gjesi, si jeni? Jo, në regull, falim derit, edhe tha grua, ja, që, e tha mendimin e saj dhe foli shumë mirë, në fakt dhe nuk e dip se kishte tabu këtë pjesë që nuk dua të dalë në televizor, se thonë grua plak, dhe në televizor, por në fakt nuk ka asin dojë gjithë të keqe, të dalësh dhe të japësh mendimin tëndë, sepse unë për këto kam dalë të për t'i marë mendimin e qytetarëve si e mendojnë këtë temë. Pyesim dhe të tjerë që do të na afrohen, por pyetjen tonë, a do të jetoni në një shtëpi me... Dhe dua të di se cila ka qenë përgjigja më e lezeshme që i ke marrë në këtë vështrimin tënd. Më e lezeshme, Mariola, ishte kjo gruaja e fundit që tha jam plak edhe nuk dua të dal në televizor, se thonë zë kjo plaka në televizor, më e komikja. Kurse, si pas statistikave, në pak të kemi 50 me 50. Edhe duan të jetojnë me virën, edhe nuk duan që të jetojnë me virën, zhjithë personale, jera para që janë edhe po, edhe jo. Tani, ato që duan të jetojnë me virën, jetonin gjë në atë moment me virën? Në fakt, besoj se po, jetonin, sepse mos e shumë të ishte mosha e tretë që më ndaloj. Po, si do thonë ato atyre që jo, unë s'dua të jetoj me vjerën. Dhe ato kështë jetuar me vjerën. Ta shofi vjera në televizor që thot ajo që unë s'dua të jetoj me vjerën, për shumë. Me ino qa bëhet nami në shpi. Hinë tjërë nga shpia. Varet ku që ka shpim. Nusi apo vjera. Gjithsesi historira shqiptare këto që s'kan fund asnjëherë, akoma edhe në ditët që po flasim, shumë familje vazhdojnë të jetojnë, le të themi, në një shtëpi, çiftet e reja, jo të gjithë, dikush nuk e ka luksin, dikush nuk e ka as mentalitetin, vazhdojnë të jetojnë ndoshta në të njëjtën familje si vjera me vjerin ashtu dhe çifti i ri. Gjithsesi ne ndam disa opinione, mund ta trajtojmë se jo edhe si temë këtu në programin tonë me panele të ndryshme, mbetet për t'u parë në ditët në vijim. Angela, unë falenderoj shumë. E drejt. Faleminderit shumë, Mariola, shihemi përsëri nesër në mëngjes. Të përshëndes, Angela, me Angelën do të shihemi nesër, pas pak do të shihemi së bashku, sepse hapsirën tani do t'ja lëmë edicionit të lajmeve. Në pjesën e fundit të programit, do të ndalemi gjatë gjërë në aktualitetin politik i cili duket se ka marrë vëmendjen, duke nisur nga dita e premte. Në fakt, ka shumë muaj që diskutohet në lidhje me Partinë Demokratike, që në momentin kur Berisha është shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kaq ka mjaftuar që pikërisht lideri historik i Partisë Demokratike të rikthehej në kampin politik edhe të rimerte pushtetin. Megjithatë, zyrtarisht dhe ligjërisht ai nuk ka mundur dot ta marr vulën e Partisë Demokratike. Kjo vuli ka mbetur kampit Basha, le të themi, duke bërë që situata politike brenda kësaj opozite të mbetet e trazuar. Por çfarë do të ndodhë në ditët në vijim? Si pritet që Partia Demokratike apo përfaqësuesit e kësaj partie të shkojnë në zgjedhjet e 14 majit, a do ta dëmtojë kjo përçarje e opozitës edhe situatën e zgjedhjeve lokale duke i dhënë avantazh kështu Partisë Socialiste? Mbetet për të diskutuar në pjesën e fundit të programit ku do të kem të ftuar disa ekspertë, dikush i medias e dikush i vetë Partisë Demokratike për na sqaruar të gjithë këtë situatë të ndodhur vetëm ditën e shtunë. Ne këtu do të jemi për ta diskutuar, ndërkohë ndiqni edicionin e lajmeve. Pas pak.